Olha aí. Mas a Rony erva tá aí. Ô, André! Mas mazzarata te. Camiarana. Ah, si Joske. Camiarana. A ka të thesh të levatim, oj. Vetë se kini thonë ju dy më kështu se unë pasha zotin atë së këtë merita si gjo e le njëri ju. A si gjo se merita. Po pa të këtë qenë mendim ndrysh, unë u që dita. Po, më thangë këto kështu, më në. Dita, unë thosht jo, Liza ka për të vëtë në rëzisht. Unë u ratova që ti, po kure pashë edhe gëzimin, të po, ulis, ulis, asha, e hangra. Jam bo, aq pishmon jam bo, se vese s'kam qatë boj. Unë se di që është ndryshove me se ti thes. Në të rëshoj me qatë ja, vendim, e të farë të pash gëzimi, se gëzimi tanë. Se merito hitë. Të lisë, të jetë i valisë, lisë, edhe e që e do. Batali ma për të sot në arruj. Nëse thot baba sa unë të apishtinin e këto të dinë qmim, unë e thonë po. Në mërë që po mërë? Se thot, unë gjallë. Mërë, unë, kura e si ishte prapë një ofertë tjetër, isha dakord për me nda këtë shmimin po, edhe së dy për një sen të kënë telefotim. Ti qa? Po, për me nda këtë shmimin edhe këto më shku në telefotim. Unë e thash po që atër, qa shpo? Po, edhe unë thash po, isha dakord që këtë me marrë, kështë shku? Qitra se ma e men. Aje që ta se pranoj, kejti ke je. Po pra? A i kërja për menë këtë telefotimin, a ju për këtë që në kaunë. A, po, a, oke, ja, oke, se a bëta këto, po. Shnosh, ma. A dhe unë tisha, a dhe unë të kërja bëjtë në tete në që më thamu. Mu për marë një njënjë që ka me thamë, thonë të apotoni mirë këti edhe këto në qëmi. Deri të dijonën. Ma petë në veni në unë të ati mi afrua të shumë. Se meritojnë. Ma ti në veni në unë të ju, se se meritojnë. Se meritojnë. Sa janë është, së do në që shtunë, na e se në shtunë. Uhu. Jo, Elis, e përta ka bentisat. E ka urejtje me mua me kohë, i se është vetëm sëtë. Ja, nëse se frytra me mua e ka atit. Ta kompastonën për ti, ta kompastonën për ti, jom dhimëset e jom bohet e jo. Po, krejtë mëre që ashtu kene edhe mu më dhimëset qëmë, a më zduhet. Më zduhet. Ka herë, duhet me të një pashpirtë.